Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka biseduar të mërkurën me këshilltarin e lartë të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet për dialogun me Serbinë dhe zgjedhjet lokale të mbajtura në veri. Kujtoi se një ditë më parë Derek Chollet ka biseduar edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kush është shqetësimi i Shteteve të Bashkuara në këtë moment? Për këtë do të lidhem me gazetarin tonë në Prishtinë, Kosovë Gjoci. Kosovë, përshëndetje. Atë cilat kanë qenë çështjet e diskutuara në bisedën mes Chollet dhe Kurtit? Po, dihet tashmë që kryesorja mbetet dialogu me Serbinë, edhe në diskutimet që zoti Kurti ka kryesisht me përfaqësues të Departamentit të Shtetit apo edhe me përfaqësues të Bashkimit Evropian, sipas njoftimit që kemi marrë nga qeveria e Kosovës, temat kryesore që janë diskutuar me zotin Chollet kanë qenë, domethënë, dialogu, betimi i katër kryetarëve të komunave veriore që pritet të ndodh nesër dhe po ashtu fillimi i apo hapja e ankandit të parë për energji solare që u bë javën e kaluar në pranie edhe te Samantha Power, pra drejtuesës së USAID në Kosovë, me rast edhe u pati takim edhe me zotin Kurti, por që nuk ishte tema vetëm çështja e energjisë solare, por u diskutua edhe sa i përket çështës së dialogut, pra edhe procesit dialogut në përgjithësi. Kështu që pak a shumë këto kanë qenë temat që janë prek edhe në këto diskutime që zoti Kurti ka pas me zotin Chollet në telefon. E kuptoj, çfarë pritet të ndodhë nesër në veri? Është pra lajmëruar betimi i kryetarit të zgjedhur të komunës së Mitrovicës së Veriut, si është situata atje? Po tani, aktualisht, Esmeralda, situata nuk është se ka ndonjë, po them, levizje apo element që mund të shkaktoj probleme. Megjithatë, kjo nuk nënkupton që nuk mund të ndodhë diçka aq më tepër, duke pas parasysh që nesër do të filloj pra procesi i betimit të kryetarëve të ri. Por nuk duhet të haruar një gjë, ditë më parë, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Prishtinë, Jeff Huvenier, pati një deklarat për mediat kosovare, ku tha se këta katër kryetarë duhet ta kenë të qartë e para që duhet të shkojnë vetëm në ato zyra apo në ato ndërtesa komunale ku janë të mirë pritur, dhe po ashtu duhet ta kenë parasysh faktin që do të jenë kryetar teknik dhe jo politik, sepse situata që shkruar në veri kërkon një zgjedhje politike në kuptimin e asaj se pa u kthyer qytetarët serb, punonjësit serb në institucionet e Kosovës, nuk mund të mendohet se këta kryetarë mund ta kryejnë punën e tyre si duhet, duke pas parasysh se ju mungon mbështetja ndoshta e 90% e qytetarëve në atë pjesë, por po ashtu ai ka bërë me dije se kushdo që tenton të krijoj probleme apo të pengoj punën e këtyre katër kryetarëve, çfarë dhe qoftë ajo, atëherë do ta ketë armikun më të madh, do ta ketë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që ka disa mesazhe në deklaratën e tij Esmeralda, dhe nëse kemi parasysh të atëherë gjithë kjo çfarë mund ndodhë nesër, qoftë në veri të Mitrovicës, qoftë edhe në komuna tjera, besoj që do të jetë më shumë një lloj e ceremonie, sa për të thënë që ata po e vazhdojnë apo po e përmbushin detyrimet kushtetuese ligjore që kanë, por që pastaj se çfarë ndikimi mund të ketë puna e tyre në atë pjesë, nuk pres se do të ketë ndonjë efekt për faktin se prapo them, këta njerëz sado që janë zgjedhur me votat e njerëzve në një proces elektoral që megjithatë u konsiderua në rregull, në kuptimin e legalitetit mungon mbështetja e shumicës së qytetarëve në atë pjesë që janë normalisht qytetarë serb, dhe normalisht që kjo pastaj e penalizon shumë edhe punën apo mundësinë që ata të bëjnë diçka në këto detyra që do të marrin. Falenderoj Kosovë për këto informacione që përcollën në studion ton.